Ngjyra e kuqe, simboli i dashurisë, ka munguar këtë 14 shkurt në rrugët e kryeqytetit, apo në ambientet të cilat janë mësuar të shërbejnë si strehëza dashurie në ditën e Shënë Valentinit. Rrugët e Tiranës edhe pse plot, pak të sjellin ndërmendje se këtë të mërkur, çiftet në Shqipëri si në të gjithë botën festojnë 14 shkurtin, ditën e të dashuruarve. Ndonse festa e viteve të fundit, disa breza e kanë kuptuar se kjo nuk është vetëm dita e të rinjve. Na dhomë pa Shqipërtinë pa, na dhomë qaqin pa, Shqipërtinë, na dhomë, na dhomë, na dhomë, na dhomë. I dhorojnë një lule gruas për shumë, edhe shu kjoj që na dhomë ati, se karafilja rallë të gjithë. Thjesht është një fest komerciale, dashuria festohet çdo ditë, jo një ditë. Për ata që Shën Valentinin e kanë të veçantë për të ndarë me të dashurit e zemrës, dyqanet e luleve apo edhe bijuterit, kanë qenë vendet e duhura për dhuratën e kërkuar. Janë më të kujdesshëm, po themi, meshkujt për të përzgjedhur, po themi, dhuratën e duhur apo femrat në këtë rast? Shiko, të dy palët kanë ardhur normalisht, edhe meshkujt i ka bën femrave dhe e kundërta. Të dy palët, çiftet e reja sidomos, kanë qenë më të kujdesshëm për përzgjedhjen e produkteve. Meshkujt janë njerëz që pranojnë shumë sugjerime. Dhe kemi thjesht një sivim, një datë për të dhënë një natyrë se për dhuratën një buqet. Keni planifikuar ndonjë gjë të bukur për këtë shkurt? Nuk e di, akoma s'kam bërë një planifikim, por gjithsesi po mendojmë, po. Shën Valentini tek shqiptarët nuk është më i dikurshmi. Ky është viti i dytë ku kjo festë është zbehur. I vetmi aktivitet që në bulevardin Dëshmorët e Kombit ta kujton është ai kuvendi të Shqipërisë One Billion Rising, një nismë kjo ndërkombëtare që fton gratë të kërcejnë në ritmin e këngës, shkëputin i zinxhirit. Duket se politikanët kanë qenë më të angazhuar këtë ditë për të festuar dhe uruar.